Ndonë se kanë qëndruar gjatë në seancë plenare deri pas mesnatë, deputetët kanë pasur energji të debatojnë mes njëri tjetrit në Komisionin e Ligjeve. Shkak i tensionit në komision u bën diskutimet mbi dy marrëveshje huaje me KFV-n në sektorin energjetik. Opozita ka hedhur akuza se vendi po zhytet në borxhe. Po pa të shqiptarëve thonë drejt, do të mbysin në borxh, neve do ta mbyllim mandatin me parë të marr borxh, pastaj se kush do t'i pagojmë më brapa, nuk ka rëndësi. Si nuk po lejë fjalë që e morën atë zonjën, sa ishte 30 vjeç ajo zonja, me fëmijë 5 vjeç e futën në komisariat. Po pra të vajzën që ishte 17 vjeç nga Kuksi, që e morën dhe arrestuan, vetëm e vetëm se po shqente të vlezër 7 metrë. Po nga bërë më serios, në ishim përbogë, në ishim para së parë. Në ishim më serios. Në ishim borë. Pa ik tani, bol tani, bol. Ja falët. Bol se dhe. Ja falët e shqyria. Ju lutëm. Është marrëveshja me një nga institucionet më të rëndësishme, më të respektuara në Europë, edhe me një shtet i cili vetëm na ndihmon. Tani boll tani. Jo, do merrni borxhe, do merrni kështu, do merrni ashtu. Boll tani, ju lutem. Antarët e shumicës miratuan dy marrëveshjet e sjella nga qeveria, ndërsa opozita abstenoi për to. Kundra, s'ka abstenime, po tre abstenime. Por pasi seanca u deklarua zyrtarisht e mbyllur, sërish deputetët shkëmbyen fjalë mes tyre në një gjuhë të tensionuar. Kujdes me gjurmë, kolegë. Kajtë të. Kujdes me, jo po të, kujdes me gjurmë. Po të themë, jo po me të njëjtën gjurmë. Me të njëjtën, po të themë, me të njëjtën. Jo, me gjurmën. Jo, falë ta marr. Kujdes me gjurmë.